e vend sot do të desha ta promovoj. Përshëndetje Mario. Përshëndetje, Mario Pliva dhe Gianfranco Matranga, ka fore arbreshme. Si jeni? Përshëndetje Gianfranco. Mario, më thuaj çfarë do të ndodhë sot atje? Sot tu te fore arbreshve Po. ka ve një skenë, një shfaqje teatrale, një vepë teatrale shkruar nga mua që një transpozim nga vepra e Charles Dickens, Kënga e Kryqëlindjes. Bravo. E burim transpozimin në teatrë, në dramaturgji në Gjuhar Breshe. Me Gianfranco është pjesë e grupit e vënies. Gianfranco është aktori, një aktor që me mua ka punuar shumë, ai i njëri të aktorit arbresh më të mirët që janë në arbëri. Në cilën ore kemi këtë shfaqje? Të shfaqje kemi në orën 80 e gjimsit, e këtu te teatri e seminarit. Na shpresojmë se vijnë shumë njerëz nga gjithë Atë Arbëria. desha të pyes, do i kemi bashkëdetarët tan atje të Arbresh, do të jenë pranishëm, janë Po, po, lajmëruar. po, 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 po. Te hora jetojnë na 200 shqiptar. Patjetër. Mendoj se Shpresoj të ata jenë të gjithë. mendoj se sa të vijnë, se jemi shumë lidhur. Jemi shumë lidhur. Gianfranco, ke interpretuar në Shqip apo Po. atëherë Gianfranco e fletë Shqipen? Ai flet arbreshin. Arbreshin, më pëlqen ajo më tepër sepse Shqipen e dim. Përshëndetje Gianfranco. Shëndetin. Kur luan teatr, kur vën pjesë në skenë, e flet Shqipen e bukur. E ke ndjerë këtë? O flas arbresh. Arbresh, arbresh, edhe ne duam të flasësh arbresh. Se edhe pjesa nga Mario është vënë arbresh, apo jo? Po. Ke mësuar më tepër arbreshen në këtë kohë? Shumë fjalë të bukura. Fjalë të bukura, shqipe, arbreshe. Mario, më thuaj, me këto vënje në skenë, veç impenjimeve tuaj artistike, po shpërndan dhe gjuhën arbreshe, apo jo? Po, shpëndajmë gjuhën me mjetin e artistik Artistik. teatral. Se mjetet artistike Shumë të rëndësishme. kemi mbëhri ka mjetet artistike, sepse bujin edhe një dialog ndër spektatorin e arteve, Qartë. jo? Kështu luajmë gjuhën Qartë. me gjuhën e arteve, që venet e që dajnë ka kova, jo? Atëre, Dajnë ka kova. Mario, këtë pjesë do ta luani vetëm këtu, në këtë horë, apo edhe në vende të tjera? Shprezojmë se kemi nani 5 ngarje tute te hore arbrezhve. Atëre, Mario, unë do t'i ftoj të gjithë arbreshët të jenë pranë shfaqjes suaj, por do të lutesha disa foto nga shfaqja dhe Po. disa mendime të bashkëdhetarëve të arbreshëve t'i kemi në një intervistë të dytë që do bëjmë bashkë për efektin që ka pasur kjo shfaqje. Po, patjetër, me gjithë zemrën. Atëherë unë do të falenderoj Gianfranco, do të falenderoj Marion për këtë Faleminderit. vënje dhe për Mario misioni juaj në shpërndarjen ose në zgjerimin e njohjes së arbërishtes. Është mrekulli, bravo. Faleminderit. Një mendim edhe Po. viktimë të tërmetit. Na jemi bashkë me shqiptarit, Po. na i kemi të zemra, gjithë viktimat e tërmetit. Na nuk e harrojmë, si kemi mundësinë, ka vijim edhe na në Durrës, ka të vemi, jejim gjithë familjet që kanë nevoj, ka edhe ka arbëria, me zemër. Forca Shqipëria. Faleminderit, faleminderit Gianfranco, faleminderit Mario, urime dhe bravo. Faleminderit, një përqafim i madhë të Për gjithve. qafim edhe nga ne dhe ju uroj dhe vërtet jem krenar, Mario, bravo. Faleminderit, gjithë të Faleminderit. mira. Gjithë të mirat, mundesh të shkputesha sepse Mario është një gazetar dhe arbresh.